Rreshjet e dendura të shiut kanë shkaktuar vonesa të konsiderueshme në mbjelljet sezonale në zonën e Përmetit. Sipas agronomit Robert Stefanidi, sipërfaqet e mbjella këto vit janë përgjysmuar krahasuar me vitin e kaluar. Po për momentin dhe situata është një çik më e vështirë nga vitet e tjera, sepse ka patur rreshje të shumta që kanë ndikuar negativisht si për punimin, kullimin e arave të tjera. Për shembull, mbjellja e grurit është pak më poshtë nga vitet e tjera, sepse lagështira ka bërë punën e saj dhe interesi detyrimisht është më i ulët nga vitet e tjera. Megjithatë, shpresojmë që koha të hapet dhe të kemi mbjellje të reja, sepse sezoni i grurit vazhdon dhe në dhjetor. Është pothuajse domethënë gjysma e prodhimit që kemi shitur vitin e kaluar me si vjet. Domethënë gjysma, nëse shisnim 6-7 ton grur, domethënë far gruri, si vjet kemi shitur te 3 tonësh. Stefanidi u bën thirrje fermerëve që planifikojnë të kultivojnë kultura sezonale, të tregojnë kujdes të shtuar në trajtimin e tokës. Shikon domethënë punimi i mirë, hedhja e plerave të dur, hedhja domethënë furnizimi i tokës me fosfat, gjë që është bazë për rritjen e grurit të TSH-s. Në zonën e Përmetit ka një numër të konsiderueshëm fermerësh që kultivojnë kryesisht grur, tërshër dhe kultura të tjera bazë, të cilat këtë vit rrezikojnë të kenë prodhim më të ulët për shkak të kushteve të pafavorshme atmosferike.